Une, po du një barcolet me jau tregu që mi ka qu një djallë. Tha, çfarë dallimi kanë kerret e Anglisë edhe kerret e Gjermanisë? Tha, në kerr të Anglisë e ki grunën, grun n'anën e majtë. Kisha e din se volani është n'anën tjetër. Po. Edhe ja kum kthy këtij mesazhin, thash, a ki qen? Tha po. Nonën e ki gjallë, po, thash, ta qi qenin nonën. Thash, janë mytë fmija tu kajtë, kjo ja kum ka që vetë. Që tha një për Gjakovar? Se sonte kena, sonte rrëshpi Gjakovarin, po. Ashtu po të kallzoj. Po i thotë gruja burrit, o burr, për dy ditë, djali e ka ditëlindjen. Ça me bo? Tha burri, tha, s'pi kallzojna hiç, tha. S'pi kallzojna more hiç. Sha po boj, sha pi bojmë, mër? Djali, sha pi bojmë djali e ka ditëlindjen, hiç more s'pi kallzojmë. Djali, pi shkollës tu kthy, çfarë date, beset, në atë në gjëna. Le, valla, Shkon burri te gruja i thot, oj gru, më ka thirrë nesër në zyre për përez, për tatim. S'di çka, s'di çka me vesh, a mi thonë, po, po pare thjesht mu vesh të, ja, qëto s'po me isha me kuptu që ai paska, që paska shkrujt. Pa pik, pa presje, pa. A, s'po di çka me vesh, a mu vesh mirë, thojnë ka pare. Mu vesh, mu vesh thjesht, thojnë, I thojnë s'ka, i thot gruja këqër, para se mu martu me ty e kum pyt nanën, ça me vesh natën e parë, a me qip, qipk, a me qipk, a, qipk, a, a thjesht, edhe nana më ka thonë, ça do që vesh, ai ka me të qi. Për pak keshtë mos e lexu, do me thonë, çka dush vesh të tatimit nonën ka me ta qi. Po de, ata i kanë dhonën ata ty. Ti veshë qysh dush. Faleminderit për edhe që vetë po. Që diçka Drenicën më të si kena, si kena ngusë. Hin Gjakovari në restorant. Ulet edhe pe lyp pronarin. E vet, a ju ma keni pështu, tha fëmin në det, ja? Aty në restorant që është aty te, te plazha, po de, a ti e që ma ke pështu fëmina, ai, po, aty në kështë aty. E ka pushin, ku ja keni onë? E kum kallzu që të vesë. Ama, po, faleminderit, është i mirë, po. A t'ja përmeni emnin besoj që ma ka qu. A di që ma ka qu, po për? Ho! Burr, a don me të prek, a don me të prek dikun tha me të tranu krejt? Mos gabo me prek kuletën se as në unë ta qie. Se që të tranon krejt. Po dhe e kështë, ti. 22 vjetë martesë, a do me të prek dikun me të tranu krejt. Kuletën mos e prek se në unë ta qie. Pe thirr njoni shokun telefon, ça je tu bo babush? Tha, Qe tha pi marr njonës erën flok, tha edhe njona o tu m'shkel me shtikëll. Ani babush, tha thirrëm kur të dilsh pi autobusit. Se në autobus kallabllak i merr erë naj flok edhe dikush të shkel. Si fore, kështë të me ka dhe saj që pi marr erë. Allah, përshëndetje, a jeni pronori i kësaj kafës te rrethi? Po, tha, sa e çelni be, tha, lokalin? Tha, i pi 10-ve, tha, po, ti mundesh me ardhë dhe ma herët, ka 9 e gjysë. O, jo, vlo, tha, po du me dalë pi lokalit, e kanë mshel ata. Ka met aty, e kanë dalë krejt stafi, e kanë lonë aty, tash ai tu e thirrë pronorin. Në sa e çelni në 10. Tha jo, po 9 e gjysë tha mundesh me ardhë. Tha jo, tha jem tu këqyrë me dalë unë. Qëto ishin vicat për sonte e na shkojmë pak me marketing e kthehem me musafirin e sontme.